Surja e seqde Mekase Tridhjet vargje Bismillahirrahmanirrahim Me emrin e Allahut Të gjithë më shmit Më plotit Elif, Lam, Mim Shpalja e këti libri pa asë një dyshim është nga Zoti i botëve. Ata thonë, a i e ka triluar atë? Jo, a jo është e vërteta nga Zoti ytë për të paralajmëruar popullin të cilit parateje nuk i ka ardhur kurfar paralajmëruesi që të shkoj në rukë të drejtë. Allahu, është a i që ka kryuar qijet dhe tokën dhe që do gjë që gjendet mi distyre për gjashtë dit. Pastaj është ngritur në bifron. Ju nuk eni asë ndihmës, asë ndërmjetë sues tjetër përveç ati. Val, a nuk po vini vesh. A i drejton që do prej qilit deri në tok Pastaj ato kthehen të kaji në ditën gjatësia e së cilës është një mi i vjetë Si pas suaj, është ai që i di gjërat e padukshme dhe të dukshme Ai është i plot fuqishmi dhe më shirë ploti I cili ka përsosur qdo gjë që ka kryuar Ai e ka filluar kryimin e njeriut prej baltës Pastaj bëri që pasardhësit e ti të kryohen prej një pike të lëngu të shpërfilur Se cilës pastaj i dha trajtë dhe i fryu shpirtin e kriuar prej ti. A i, ju ka dhenë dëgjimin, shikimin dhe zemrën, por pak prej jush janë mirë njohës. A ta thonë, val pasi të humbasim në në tokë, për sëri do të njale mi? Vërtet, ata nuk besojnë se do të takohen me zotin e tyre, Thua ju, shpirtin do t'ju amar e ngjëli i vdekjes, i cili është caktuar për ju, e pastaj do të ktheheni të zoti juaj. Si kur ti shohë shkeqë bërsit, se si para zotit të tyre kokulur, do të thonë. O zoti yn, pam dhe dëgjuam, andaj kthena na atë botë që të bëjmë veprat mira, ne tashmë besojmë me bindje. Sikur ne të donim, do t'ja jepnim se cilit u dhëzimin e ti, por do të përmbushet fjala ime. Me të vërtet do të mbush gjehenemin me gjind dhe njerës bashkërisht. Ne do t'u themi atyre, shionit dënimin, sepse nuk e keni besuar takimin e kësaj dite. Në të vërtet, ne, ju kemi braktisur, prandaj shionit dënimin e përherëshëm për atë që keni bërë. Shpalje tona i besojnë vetëm ata të cilët kuru përmenden bie në seqde edhe të cilët e madhërojnë zotin e tyre, e lavdërojnë dhe nuk bëhen mëndjem dhejnjë. Ata ngrihen nga shtrati, i luten zotit të tyre, me frik e shpres dhe japin nga ajo që ju kemi dhënë ne. Askush nuk di se qëfar gëzime që janë fshehur për ata në jetën tjetër si shpërblim për punët e mira që kanë bërë. Val, a është besimtari njësoj si keqbërësi? Jo, ata nuk janë të barabartë. Ata që besojnë dhe bëjnë të mira, do të kenë gjenetin strehim, si shpërblim për punët e mira që kanë bërë. Ndërsa ata që nuk besojnë e që bëjnë keqë, dhe ndëbanimi tyre do të jetë zjarri. Sa herë që do të duan të dalin nga aji, do të kthehen në të dhe do të thuhet. Shioni dënimin e zjarrit, të cilin e mohonit. Dhe ne të të Do të bëjmë që të shijojnë një dënim më të lehtë në këtë jetë para dënimit më të madh në jetën e përtejme, me qëllim që të kthehen në rrugën e drejtë. Kush është më i pa drejtë se ai që kur i përmenden shpalljet e Zotit të Tij, nuk u avë veshin atyre? Vërtet, ne do të hakmerremi ndaj keqbërësve.